Vrasja e liderit të dhjetorit 1990 Azemajdarit dhe grushti i shtetit që organizua nga Berisha duke shfrytzuar këtë vrasje për të rrëzuar qeverinë socialiste të Fatos Nanos, ka qenë dhe është në qendër të debatit politik dhe publik në Shqipëri. Dosja e vrasjes së Azemajdarit tashmë pritet rihapet pas gatishmërisë së Izet Haxhis, ish trupërojës së Berishës për të dhënë dëshmit e tij tronditëse. Paralel me zbardhjen e vrasjes së Ajdarit, pritet të hapet edhe dosja e grushtit të shtetit organizuar nga Berisha 2 ditë më pas, më 14 shtator 98 dhe pasojat që solli për politikën shqiptare një përplasje e tillë antishtet me ndikim dhe në Kosovë. Nëse deri më tani është në proces rigjykimi vrasja e Azemajdarit, grushti i dështuar i shtetit, pjesëmarrja e faktorëve në të dhe pasojat që solli kjo përpjekje armatosur e Berishës për të ardhur në pushtet, është zbardhur në mënyrë të pjesëshme. Ato që nuk e kanë bërë organet ligjzbatuese, media e politika shqiptare e kanë bërë media dhe historian të huaj, kryesisht britanik, të cilët zbërthyen me detaje elementët bazik të grushtit të dështuar të shtetit të organizuar nga Berisha. Dy historianët Britanik James Pettifer dhe Miranda Vickers kanë rrëfyer të fshehtat e ngjarjeve të 14 shtatorit 98 dhe mbështetjen që Sali Berisha siguroi nga qeveria në ekzil e Kosovës. Sipas dy ekspertëve britanik, populariteti i Berishës në 98-ën kishte rënë ndjeshëm dhe ai u detyrua të merrte mercenar nga Kosova për të përgatitur grushtin e shtetit dhe për këtë arsye ai bashkëpunoi me forcat e armatosura të Republikës së Kosovës, FARC, të Bujar Bukoshit. Berisha kërkoi prej tyre 400 persona të armatosur për të rrëzuar me një goditje rrufe Fatos Nanon nga pushteti, por në grushtin e shtetit të 14 shtatorit morën pjesë vetëm 180 mercenar të FARC. Berisha duket se bëri një gabim trashanik në besimin ndaj mbështetjes së FARC për të gjetur forca në përpjekjen e tij për të përmbysur qeverinë. Disa komandant të FARC i kishin premtuar Berishës 400 burra të armatosur që do ta ndihmonin për të marrë pushtetin në Tiranë. Por në ngjarjet e shtatorit vetëm rreth 180 prej tyre morën pjesë, por edhe ata u zhdukën me të marrë vesh dështimi i përpjekjes së grushtit të shtetit, thon britanikët. Sipas tyre FARC sishte gjë tjetër veç se një trup ushtarake paralele me UÇK-n, ndërsa drejtohej nga Bujar Bukoshi, kryeministri në mërgim i LDK-s që pretendonte një farë qeverisjeje paralele të shqiptarëve të Kosovës. Pas dështimit të grushtit të shtetit të Berishës më 98, ndodhën shumë arrestime dhe shumë prej mercenarëve të ardhur nga Kosova përfunduan në prangat e policisë, ku filluan të zbërtheheshin. Njëherë tregohet se si u vra ministri i mbrojtjes i qeverisë së Kosovës Ahmet Krasniqi. Më 21 shtator policia arrestoi 11 kosovar për armbajtje paleje. Ata thanë se ishin të UÇK-s, por në të vërtetë ishin anëtarë të FARC-ut. Ata u arrestuan ndërsa po udhëtonin nga tropoja për në Tiranë. Në një zhvillim dramatik në të njëjtën ditë, kryekomandanti i FARC-ut Ahmet Krasniqi u qëllua dhe u vra nga dy njerëz të armatosur dhe të maskuar në Tiranë. Dy vrasjet e bujshme në Tiranë brenda 9 ditëve donin të thoshin për shumë kënd se vendi tashmë ishte në rrezikun e një vale vrasjesh politike, thon britanikët. Kjo përkeqësoi situatën, ndërkohë që zërat thonin se Ahmet Krasniqi u vra sepse nuk respektoi kontratën me Berishën për t'i dërguar siç ishin marrë vesh dhe kishte paguar 400 mercenarë të armatosur që do të përmbysnin menjëherë qeverinë e Fatos Nanos. Ndërkohë që zëra zyrtar në atë kohë konfirmuan se Krasniqi u vra për t'i mbyllur gojen. Kjo çështje ende s'është zbardhur dhe ndoshta ka ardhur koha që të rihapet dhe dosja e grushtit të dështuar të shtetit të vitit 98, si dhe vrasja e ish-ministrit të mbrojtjes të Kosovës Ahmet Krasniqi, pasi çështjet janë të lidhura me njëra tjetrën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.